Shfuqizimi i ligjit të mbetjeve ka futur në një situatë paradoksale Komisionin Qendror të Zgjedhjeve dhe Presidencën. Kjo pasi ende vijon të jetë në fuqi dekreti i Presidentit Nishani për mbajtjen në 22 dhjetor të referendumit për lejimin e importit të mbetjeve, referendumi i cili aktualisht nuk ka më objekt, kur ky i fundit u hodh poshtë nga Këshilli i Ministrave dhe Parlamenti i Shqipërisë. Në kushtet e një debati të tillë juridik dhe kushtetues, Komisioni Qendror i Zgjedhjeve duhet të fillojë përgatitjet për këtë referendum që në thelb nuk ka çfarë të shqyrtojë. Antari i KQZ-s Klemenc Guri thot për Vision Plus se ka pasur takimi informale me institucionin e presidencës për të zgjidhur ngërçin, kur ai shton se për mbajtjen e një procesi të tillë duhen 6 milion dollar. Duhet jemi të qartë dhe korrekt me atë që do bëjmë. KQZ-ja sigurisht për shkak dekretit është e gatshme për të filluar procedurat që sipas ligjit. Në rastet e referendumeve të përgjithshme menaxhohen nga KZ-at, sikurse zgjedhjet politike, por duke qenë se objektin fjalë është rrëzuar, ne jemi në kontakte të vazhdueshme me presidencën për të bërë me dije gjendja në cilën ndodhemi, pasi dihet që vendimet, procedurat kërkojnë kohë, ka afate dhe në rast se nuk do të ketë lëvizje, atëherë KQZ-s do të duhet të fillojë të procedura. Në këtë kushte, i vetmi titullar i cili revokon dekretin është presidenti i Republikës. Komisioni Qendror i Zgjedhjeve ka dërguar zyrtarisht këtë të mërkurë në presidencë shkresën. Kjo e fundit ende nuk ka një përgjigje zyrtare se si presidenti do të tërheqë datën për dekretin e tij. Por presidenca ka kohë deri në 13 nëntor kur ligji hyn në fuqi që të gjejë një zgjidhje. Por kush do të ishte zgjidhja kur për herë të parë vendit ndodhet në një ngërç politik dhe institucional, pasi më parë nuk ka pasur praktika që presidenti të shfuqizojë një dekret të nxjerr vetë? Të gjitha praktikat e detajshme kanë qenë nominale për emërime dhe në asnjë rast nuk është tërhequr data e caktuar. I vetmi rast kur presidenti i Republikës ka bërë ndryshim date është rasti i zgjedhjeve lokale në vitin 2007, ku u zgjedhën të shtynë për një periudhë, por jo u anulluan zgjedhjet. Kështu që në këtë rast do duhet të gjendet një artific, e cila në mungesë të ligjit mund të arrijë vetëm një kompromis të madh politik, gjë që unë personalisht e shoh të vështirë. Nëse një palë politike nuk heq dorë dhe kërkon që gjërat të vazhdojnë në referendum, normalisht vendin do ketë referendum. Edhe për shkak të zhvillimeve të fundit ku diskutohet për përsëritjen në Shqipëri të një sër mbetjesh radioaktive nga një shtet i caktuar për prishjen e tyre në Shqipëri, të rregjojmë mendjen tek çështja e mbetjeve dhe praktikisht i ngacmojmë më shumë iniciatorët të këtij referendumi që të vazhdojnë të kërkojnë më shumë garanci. Në këto kushte mbetet për të parë kush do të jetë hapi tjetër i kreut të shtetit për referendumin që tashmë është pambetje.